kasam jam. Nuk e kuptoj. Kaq vite që njemi edhe ti prap vazhdon dyshon ke fjala ime, te gustot e mia. Unë për të mirën tënde e kam o goc. Kam shoqe, dua fort. Pse nuk më dëgjon? Çat bëj? Hëm thuaj ti çat bëj. Ua, po ti shive një herë, prezantohesh një herë, pastaj më ngadal. Unë që e para që bëra ishte mendova ty. Sa më tha që ishte kështu si mendove fare për veten tënde, ëh? Nuk e mendove ndonjëherë që ai mund të ishte ideali për ty? Seriozisht e ke prapo dyshonte fjala, moj po po të them direkt tek ty më shkoi mendja. Tap, sa po, do më një sekond edhe e kalova në. E pra. Po nga që sa filloi prezantimin, tha 30 vjeç. E, si ishte për mua. Prandaj thashta shosh ti. Një soj është. Qartë, e qartë. Okej, okay, lutem, mendoje një herë. Un kam besim tek ty se ta atë Venerën një herë nuk e di pse si besoj dot. Ka gjë që s'm pëlqen ajo dhe si besoj dot. Megjithatë ti do të besoj o zot, për mashallah syri keq plas. Inshallah po na hapet fati je. Mjaft me këto. Çmënda. E hoqëm syrin e keq. Gjus kile krip zez dogjëm. Desh dan. Ka doli syri vendit. Ka të shëndetje. Erdhë ti rrushi vogël. Ame, bo, le këto rru kumla pjesh, qaj ke këto me, po, na gjë në i fru, në i zarva, në i gjë tjetër që hajt, i në si jeti, si ke qenë me orërare, me rogën mirë? Nuk jam atë ajo puna, je që këmbra pa, e kam lënë tashi, jam pa pun fare. Ua, që thua me, po ja, do vja kur të vija, ja erdhja ideali, që të tja, për shti, që të dëjshë rasë shti? E, që të thua me? Kuna dëgjineroj pa ardhur akë me djali uaj. Hajt me thonë nuk do vi fare këtu me jem vete. Thash që nuk kam besim të Venera. Thash, kjo është unë dhe de. Në dash, dash, dele s'jam unë, më falë një sekundë. Unë jam një qinë që pi në dy, në dy, nuk para pi, me thonë drejtën, po në jere marë një gotë edhe në darkë. Po që jam tipi drejtë, shumë për qënë jam tipi drejtë. Ti, Venera, unë po mendoj seriozisht për jetën time, se nuk kam nerva që të merem klabeve, të bëj flirtet ndryshme. Dua një njeri serioz në jetën time. Se një divorce psova nuk mund t'ja lejoj vetes më tani që të bëjt një gabim prap. Dua burr. Po, edhe unë me këte jam. Të më nuk dua të bëj dhe unë për të njëtat gabime, që bërë me martesën e kaluar. E ku, edhe unë me këte normal që, po, tani, a i është atje, i thash po të pret, atje ke, po është atje ke cepi, i thash po të pret. Mos në të dëgjoj. La, na! O, Venera! Jo, mi, jo, ku në di, ku ka kutu, ka vesha e të dëgjoj diri këtu, po kam celularin ha, kam telefonin ha. Në, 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 është i mbyllur, po është i mbyllur, sa budala, sa të lezeshme që jeni, mi, sa të lezeshme. Shu harkëtoj mu me, ju harkëtoj. Në shkrive fare. Ishtë shaka, ishtë shaka. Shaka dhe humor, pra të tretë simestri dytë, Venera, zë përmirë. Që të këtë tani? Pjerë tani ta prezentojmë, zëtë. Erdi momenti, bëse? A je gati? Tani, a i do vik të unë me belën, do i ki mandeti, a i do vik të dorim me ty, dhe ne do takoj me pra, pas taj të katër, dhe kur të vim ne, ti do i shme atë, në regull, kuptove? Okej, okej, okej. Okej, e të të, tani pa e ma në telefon. Po t'i nëndim oftë. E se me ty, o? Alo, Wolf, Lof, Dolfi, si je, qa, qa, qa bët, unë jam ve, me këto shoqet e mija jam, ka marrë, po aty ku më le, po pres, po, po, aj, jo, mirë, mirë, s'ka, kur të duash, vaj, daj, daj. Qa përmi? Qa përmi? E mora mi, qa ti bëjt është ti? Okej, okej, okej. Okej, le të vi, sile, thuaj të vi. Kje para si të vetë. Erdi? Si jeni? Dolfi, Dolfi, si je. Ej, goca kjo është Dolfi, Dolfi. Kjo është Ina, Ina dhe Bela, Bela. Ina, si je. Mirë, si je. Mirë përshën ti. Mirë. Si je ti. Ju vazhdojni, po që se unë edhe Bela kemi një... Kemi një mua vesë. Kemi një, kemi një. Bela, si je, që a përre. Si je ti. Pa tjetër, pa tjetër. Ulluni ju lutëm, ulluni. Të thash? Shaka, shaka! Qo, qo, se e bim të shaka me venetën, qo. Ka umor, ka umor. Shaka, ha? Na mekën! Si jeni, si kini ishen? Mirë, mirë, falim derit.
Nice shoes, këpucët. I like them, shumë bukra. I kam parë në revistën Vogue të koleksionit vjesh dimër 2021-2022. Nice, I like, yeah. I kam blerë në Venecia. Sa fjomi? Janë shumë të ratshme, I kam marrë në Venecia. Ullimi, vetja ty. Venecia! Po, Venecia ka të kullën e pjerrët aty. I like it. Mendoj sa bukur, ha? Sa meni hekur do kenë argjuar ata për të ndërtuar atë kullën, you know? Mos po e ngatron me Parisin. Right. Është Parisia. Po, sepse e ngatrova në fakt, sepse kam kujtime shumë bukura te Parisi me ato propozime që bëjnë poshtë kullës, kështu në mënyrë romantike, edhe Dubai, është shumë I bukur dhe Dubai me ato ndërtesat, me jetesë. Që është ajo kulla e madhe San Siro? E pra, ke qenë ti? Ç'a kulla? San Siro, ajo kulla e madhe që është më lart në botë. Në Dubai, ëh? Herë që nuk vete atje, e kupton? Jo, mua më tha I shoqe, më ka thënë një shoqe. Ka thënë një shoqe. Kështu, po. Po thua më moj mis ball që dil më në tem. Ulim në tem. Foli sikur e ke burrë në art, foli, shikoj një herë nëse shikoj një, pastaj foli. Femra duhet të ketë mbështetje nga mashkulli, gjithkohës. Mashkulli duhet të jetë mbështetja më e madhe e një femre, you know? Është më së vërtetë, domethënë. Edhe unë, përpara se të mbështetun, dua të di. Më thuaj, po. Mendon se mund të më duash më? Shumë. Unë, që tani mendoj... Mendoj që ne të dy kemi të përbashkëta dhe... Ashtu mendoj. Ishte një first love me shikim të parë. Ti një qofë se e gen darë mendin unë. Dakord, ti ke foristrat? Foristrat, jo, pse? Aske? Jo. Po vil, ke? Vil. Vil? Fare, as pak. Wow. Po në pun, aje? Unë në pun. E mo ti në pun? Unë në pun. Unë s'kam punuar një dit një jetën ti, me një dit. E po, që nke kotë. Mos më ha shumë kohën e lira, Erkit. Jo. Apo të duhetem tani. Të mbase se... No, Dolfi, ndoshta nuk është ashtu si të duket. Dolfi tani. Shiko, shiko. Qështë e këmi venera, nga ma qete këto? A I s'kishtë asgjë për të rezim njëtën e ti. Mua do të më ngecësh. Qar du të bëja I të shesi Ferrari nëse do t'i forstrat? Apo të shesi resortës e t'ka vajt menja ty për I shpi I vil? Apo të shesi kompanim se I thuati të shkoj të punojt e tjetëri? Pa. Të për mua? Mele, venera përsa të mërë. Po mërë dhe njërë të telefonu. Mele! Se ndo shë I fletë mëndja. Gosa ishte shaka, është humor, a I është mashtru zgënjështar. A I gënjërë, a I jeto vetëm me gruan edhe dy fëmijët e ti.